TV4 është media partner, ndërkohë që në këtë moment do të rikthehemi sërish me zhvillimet në kuvend ku më mban fjalën e ti, zoti Ervin Saljani, në intervistën e kapit gjatë operacionit policor, sepse me sa duket kishte plane tjera qeveria. 2. Karakteristikë shqetësuese dhe përfshirja e personave kyç në jetën komunitare, siç janë kryetarët e fshatrave, kryepleqt, të cilët janë përfshirë drejt për drejt në aktivitete kriminale ose në mënyrë indirekte, duke shpërdoruar detyrën dhe duke mos kallëzuar krimin, thot Spak. Çka ka ndodhur me kryepleqt gjatë kohës së qeverisjes tuaj apo kryetarët e fshatrave? Nga zgjedhja që ishin i keni emëruar dhe tani këta që janë dëmëruar që kanë prot lidhur me krimin. Pa këtu ka një plan politik, nuk ndodhin rastisht. 3. Siç u cilësuam lart, ajo që vihet tre në disa raste janë dhe lidhjet e krijuara me përfaqësues të policisë shtetit në nivel lokal, por dhe qendror, të cilët kanë ndihmuar grupet kriminale kryesisht në dhënien e informacione apo ndjekjen e lëvizjeve të kundërshtarëve të tyre. Pra Spak thotë që policia e shtetit është vendosur në shërbim të bandave për të gjurmuar kundërshtarët dhe për të ndjekur se ku shkojnë për llogaritë njëri tjetrit. Për këtë shqetësim kam kërkuar sot një interpelancë për të dhënë mesazh dhe a keni ju fuqi për të ndërmarrë në një hap apo jo? 4. Një veçori tjetër është dhe përfshirja biznesmenëve të fuqishëm, kryesisht në nivel lokal, të cilët luajnë rolin e ndërmjetësit kyç, ku përveç marrëdhënieve tregtare ju kanë ofruar këtyre grupeve lidhjet e tyre me policinë e shtetit, organet e drejtësisë dhe administratës publike. Të gjithë biznesmenë të fuqishëm, thot Spaku, keni dëgjuar që të ketë ndonjë operacion ndaj tyre, qoftë në nivel lokal, qoftë në nivel vendor? Nuk ka qytetar që nuk i din, çdo qytet po të shkosh të tregojnë me gisht se cilët kamuflohen pas bizneseve dhe cilët janë biznese reale. Po këta biznese të kamufluar mbledhin vota për Partinë Socialiste dhe janë më të barabartë para ligjit sesa bizneset tjera. Fat për aktivitetet dhe për grupet kriminale që keni kap. Ta thot prap Spak, ja as unë as ju. Një institucion që nuk besoj që ka opozita në një influencë. Thot, grupet kryesore kriminale shqiptare e kanë shtrirë aktivitetin e tyre në mbretërinë e bashkuar, pra në Angli, në vëndet e BES, kryesisht Belgjik, Itali, Hollandë, Spanjë, Greqi apo Gjermani. Pra kemi eksportuar krim, fatkesisht. Dhe kjo është të bësh pisë Shqiprinë, jo të denoncosh lidhjet me krimin. Vjet tre se këto grupe kriminale kanë prezencë ose lidhjet fort në rrethin e Durrësit. Për shkak portit më të madh në vend, qyteti Durrësit ka qenë dhe vjen mbetet një pikë tranziti për drogën që vjen nga Ballkani Lindor dhe shkon drejt Italisë dhe vendeve të tjera të Evropës, thot raporti Spak. Të njëjtën gjë thot raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, që Shqipëria është kthyer në nyje dhe qendër rajonale për trafikimin e drograve të forta. Ka në një operacion Durrës, se e përmend ja 15 herë raporti, vetëm te grupet kriminale. Pasaj të thot, grupet kriminale të kësaj kategorie trafikojnë sasi të konsiderueshme kokainë dhe marijuane, por më pak sasi heroinë. Tani, zoti ministër, se unë besoj që edhe ju mund të ndani të njëjtën shqetësim tu. Arrestohen 30 veta sot, 112 kishit para një 3 muaj, dhe është bërnami, në fund 3.5 kg kokainë. Këta me tonelata, keni fuqi t'i kapni dot, që thot Spaku, që thot Departamenti Amerikan i Shtetit. Këtu, ka në një emër të fortë që e njofin të mdhenjë dhe të vegjël që keni fuqi që ta ndaloni, se këta me 3 kg janë përkshu për kusur në këtë vënd. Tani, thatë tek trafikimi i armëve, po Spak, a thotë që është rritur sasia e lëndve plasëve dhe eksplozivit që trafikohet nga Kosova? A thotë po Spak që trafiku i armëve është një aktivitet kriminal, i cili shoqëron kryesisht grupet e përfshira në trafikun e narkotikëve dhe që karakterizohet nga përdorimi i lartë i dhunës? Vjetre gjithashtu thot një tendencë e blerjes lëndëve shpërthyse në Kosovë, në Fushkruj dhe në zonat tjera të Shqipërisë. Pra tendencë rritje, thot Spaku, ju thoni tendencë ulje. Tani, mes Spakut, departamentit,